Pazite go razbira. Mirë mbrëma dhe mirë që gjemë shikuesën nderuar edhe me një emision Provita, i cili është duke u emituar drejt për drejt. Sonte në Provita do të flasim për trajtimin stomatologjik të fëmijëve me aftësi të kufizuara, ndërsa në këtë temë drejt për drejt do na flet doktoresha ose stomatologja Shevale Alili, me cilën më gjerësisht do të ndalemi pasi të ndëgjojmë domethënë edhe intervistën e drejtoreshës së klinikës stomatologjike këtu në Shkup, e cila do me thënë i trajton këta fëmi, po për detajet shpresoj se do qëndroni me programin tonë dhe do mësoni gjithë shka shka ka të bëjmë me këtë temë. Pra, doktoresh, mirë se erdhët në Provita. Mirë se ju gjeta si dje. Së pari të faleminderoj për ftesën që më ftohet të jem misafire e programit tuaj. Një kohësisht i përshëndes edhe të gjitha shikuesit e programit Provitës. Është kënaqësi që kemi në studio, doktoresha. Moti ko s'keni qenë në studio në Provitës, por jeni në klinikë nëse nuk gaboj mbi 15 vjetë, apo? Po, tash mbushem 15 vite që punoj në klinikën e pedodoncisë, pra në qendrës klinike universitare në Shkup. Doktoresh, sonte do të flasim për një temë për cilën rrallëherë mund të dëgjojmë apo jo në media, apo ndoshta edhe shpeshherë edhe atë që na kujtohet për këtë problematikë, nëse nuk përbadhemi me problemet këtila. Do të flasim për trajtimin stomatologjik të fëmijëve me aftësi të kufizuara, nga se në këtë klinikë jo që nuk janë trajtuar, për një kohë, reparti ose ordinanca për këta fëmijë ka qenë disi e mbyllur të themi, apo nuk ka funksionuar, tani kemi edhe doktoreshën, tani kemi siguruar edhe anesteziologët e kështu me radhe, jo rastisht do me thënë këtë emisioni ja kushtojmë këtyre fëmijëve. Fillimisht, si do i kishit sqaruar ju do me thënë rëndësine kësaj ordinance? Në klinika e pedodoncisë, pra në qendrës klinike stomatologjike universitare, bëm trajtimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara më shumë se 20 vite, mirë po kohët e fundit para 2 viteve kishte ndërprerje në punën e saj, sepse aparati stomatologjik, anesteziologjik ishte mjafti vjetruar, dhe në munges të ati aparati u bëhe dhe ndërprerje e punës me këta persona. Mirë po kohëve të fundit me blerjen e aparati të ri, tashma me sukses po trajtohen fëmijet me nevojat të posaçme. Doktoresh, në qëfar kushte punoni jo si stomatolog? Cilet fëmi trajtohen aty, cilet reparte funksionojnë, do të dëgjojmë nga vetë drejtoresha e kësaj klinike, doktoresha Amela, me cilën, do me thanë, zhvilloj bisetë kolegu ynë Amiri, pra regjile të ndjekim fillimisht drejtoreshën rreth kushteve dhe rrisive në këtë klinikë të rëndësishme stomatologjike këtu në Shkup, e pastaj do të vazhdoj me detajet me doktoreshën. Shikues të dashur të emisionit Provita, jemi këtu në qendrën klinike universitare të stomatologjisë, ku do të zhvillojmë bisedë me drejtoreshën dr. Amela Cana, ku ky institucion apo kjo qendër për herë të parë udhëhiqet nga një grua shqiptare. Mësojmë diçka më tepër rreth funksionimit, menaxhimit të kësaj qendre, po ashtu edhe rrisitë që janë bërë në këtë qendër. Tërë përshëndetje dhe mirë se ju gjejmë. Fillimisht ndalemi tek ndarja e këtij institucioni, se si bëhet, çfarë konkretisht e përbën këtë institucion. Qendra Klinike Universitare Stomatologjisë është institucion shumë aktiv, pasi që përveç shërbimeve shëndetësore stomatologjike, është edhe institucion kryesor shkencor dhe arsimor. Gjithashtu në këtë desha të ndërlidhem se misioni këti institucioni është dhe më thonë integrimi
i këtyre tre aktiviteteve që i përmenda më lartë dhe me qëllim që të ruajmë dhe përparojmë shëndetin oral. Pacientët në këtë institucion marrin shërbimet stomatologjike të gjitha në një kulm. Në këtë institucion kemi 7 klinika. Kemi klinikën e sëmundjeve të gojës, ku të pacientët mund të marrin të gjitha shërbimet shëndetësore lidhur me patologjinë ose sëmundjet e gojës. Kemi stomatologjinë preventive, stomatologjinë estetike, repartin e implantologjisë, klinikën kirurgjike, kemi stomatologjinë fëmirore, ortodoncinë e kështu me radhë. Dhe harrova ta ceki, repartin e rentgenologjisë ku bëhen të gjitha incizimet panoramik kështu me radhë. Po, tër që një amela skenjas 2 muaj të plot që menaxhoni këtë institucion. Fillimisht sa ishte vështirë që ju të pranoni të jeni drejtoreshë kësaj qendre klinike, me gjithë sa e di unë është dhe gruaja e parë ju që u menaxhoni, që u lëheshni këtë. Po, shumë e vërtet, Amir, është një sfit shumë e madhe për mua. Kur erdha në këtë institucion, e drejtës që jam gruaja e parë që menaxhoj këtë institucion shëndetësor, normal si çdo institucion, trashëgova problemet që kishim betur pas dore, por me gjithat, me përkrahjen e të punësuarve, udhëheqësve të repartit, kam do më thënë një farë përkrahje dhe shpresoj në të ardhmen se do jem edhe normal si një menaxhere, si ta them tash më tjetë për që lavdrohem, po në bas me e mendoj se do jem e shkëllqyër, bandi, nuk e di. Pa, si u mirë prite këtu? Po mirë, në fillim kisha do me thanë pak naci, normal, kur të vjen një menager nga jashtë, por me gjithat, duke më njoftër mua, duke u njoftuar, duke i afruar punët, filloj e bashkëpunimi mes kolegove, dhe tash për tash, nuk kemi ndonjë, si ta them, si penges në punë, punët rjedhin, pa marë parasysh menageri, do me thamë, punët vazhdojnë. Shkojnë si duhet. Do e të ndalim pak aty dherit ma herët përmendet për problemet që nga temi marja e të tyres këtu në këtë institucion, cilët janë ato temi pikat kyqa, po pikat kryesore, problemet e cilët temi të ranë në sy që duhet sa më shpejt të intervenohet që të funksionoj ashtu si që duhet këtë institucion. Drejt të thema mirë, kur erdha unë në këtë institucion, çdo ditë për shkak se normal nuk kisha një njohuri për problemet e këtij institucioni, kisha thirrje nga prindërit, nga gazetarët për repartin e anesteziologjisë dhe reanimacionit. Detyra ime e parë, domethënë përkushtimi im i parë ka qenë bashkë te ky repart, për shkak se është një repart me një rëndësi shumë të madhe, për shkak se aty pranohen fëmijë me aftësi të kufizuara. Dhe, do me thanë, u fokusova në fillimisht në atë drejtim ose në atë repart. Normal, problemet tjera janë të ditë përditshme, ka mungesë të materialeve, por dal nga dal, nuk du t'i ceki tash të gjitha ato problemet për shkak se i trashëgova nga kolegët e mi, por dal nga dal, me punë, besoj se do t'i arrijet. Po. Gjithë që kam. Ndalemi tek reparti në personat të në nevojë të posaçme. Ky repart më herët nuk ka funksionuar. Cili ka qenë themi problemi që ka pas sangje? Pas një ndërprerje gati 2 vjeçe të mungesës së aparatit për anestezion, ky repart do me thanë filloj të punoj me furnizimin e aparatit, dhe tashmë mund të them se punon pa ndërprerje. Kemi lidh kontrat me klinikat e Nën Terezës për nevojat e anesteziologëve. Dhe anesteziologët çdo ditë domethënë pranojnë pacientat e tillë, të cilat janë në listë pritjes, e lista e pritjes ishte shumë e gjatë.
dhe ata bëjnë ato kontrollat e duhura për që kanë nevojë anesteziologët pas qyrën e gjakut e kështu me radhë mës të hytash në më holësisht dhe pastaj caktohen për intervenimet stomatologjike. Në fillim do me thonë filluam gjdo dit të pranojmë pacientat do me thonë me nevojat të posaqme, por pastaj reduktuam këtë, tash pranohen tre herë në javë bëhet intervenimin. Se u bëhë kjo reduktiv? Për shkak se është shumë vështirë të punohet me ato pacienta, dhe do me thonë kemi bërë një dit po një dit jo, që pastaj të bëhet pastrimi i salës, anesteziologët na vin prej klinikave tjera, duhet patjetër, domethënë njëherë pacientin e pranojmë dy herë, një herë bëhet kontrolla, domethënë të gjitha ato me protokol të anestezionit, pastaj domethënë intervenimi, se për një pacient prej 1 deri në 2 orë gjys bëhet intervenimi, edhe kështu që patjetër duhet të ketë një ditë hapsin për të bërë edhe neve ato furnizime që na duan për atë repart e kështu me radhë. Po ka nevoj për temi personel shtes pikërish në këtë repart për nevojt posashme? Në atë repart janë të kyqër të gjithë mjekët e stomatologjisë fëmirore, do më thënë nga ana jo, kretë të gjitha resurset që i kemi në atë repart janë të kyqër, gjithë di do më thënë intervenojnë, po kemi nevoj të anesteziologu të punsojmë, po se di sa do jetë e sukseshme, pasi që e dim që në Maqedoni kemi deficit të këti kuadri, tash për tash nuk ka do me thënë pengesa, vazhdojmë kështu, por në të ardhmen do të shofim edhe atë mundësi, nëse kemi mundësi të pranojmë, pse jo? Êshtë në saljoni vetëmi në vendin tonë që funksionon kjo? Po, Amir, është e vërtet, unë bash tash për vikend isha me një kongres ndërkombëtar në Prishtinë, dhe bisedova bash me drejtorin e qendrës universitare stomatologjike të Prishtinës, i jemi do me thënë në gjithë regionin e vetëm qendra klinike që ka këtë repat, nuk e ka as Prishtina, por nuk e ka edhe Tirana. Dhe jemi vetëm i vetëmi do me thënë e vetëm e qendrë. Po, edhe kështu që e shofë se kemi edhe pacient nga Kosova, që i trajtojmë pacienta privat, që trajtojmë këtu tek ne edhe nga Shqipëria. Po, bëhet pritje gjatë e pacienteve të fillojnë me intervenimin, apo? Po, tash ajo liste e pritjes që ka qenë, do me thënë se 2 vite me radhë kemi regjistruar pacient, tash prej asaj listës është përgjysmuar lista, dhe besoj se për këto 2 mujtë ardhshëm, parësi që vinë edhe, do me thënë, pushimet verore, besoj se ajo lisë do të zvoglohet dhe do fillojmë prind nga shtatori, do me thonë do të jemi në zero. Me që përmendet edhe në Prishtinë, si qëndronë në bashkëpunimet me qëndra tash? Deri tash nuk kam pas në do një bashkëpunim. Po, mund të thome edhe pse ke një afat të shkurtër kohë. Po, por ashtë në kontakt me drejtorin e qendrës klinike universitare në Prishtinë, dhe ata janë të gatshëm të bëjmë një bashkëpunim, do më thonë klinika e Shkupit me Prishtinën, gjithashtu dhe kjo bashkëpunim do të realizohet për një kohë shumë të shkurt, shpresoj se edhe me Tiranën për një kohë të shkurt, do më thonë do të bëjmë atë bashkëpunim. Po, për pos repartit për persona me nevojë të posaçme, për fëmijë me nevojë të posaçme, çfarë tjetër këtu në këtë klinikë, në këtë qendër është të intervenuar apo pritet që në të ardhmen të intervenohet, cilët janë ata, themi, një fjalë projektet, çfarë duhet të bëhet? Fillimisht cekëm se jam një afat i shkurt pasi që e mora këtë pozicion, edhe për këtë afat të shkurt kom arritë si menaxhere këtë institucionit të bëjë disa ndryshime. Fillimisht bën rekonstruimin e repartit të rentgenologjisë. Për momentin mbaroj do me thënë renovimi i repartit të protetikës mobile. Kur erdha këtu e trashëgova ashensorin i cili nuk ishte në funksion. Ashensorin e demontuam dhe kemi një projekt të ri për dislokimin e të njëjtit.
që ta vendojmë në funksion pasi që kemi edhe pacient të palëvishëm. Është i nevojshëm. Është i nevojshëm ashensorim. Planifikojmë, domethënë, disa projekte. Jemi në kontakt me disa ambasada, për momentin kemi aplikuar një projekt, do të thotë, për një rentgen aparat panoramik në ambasadën e Japonisë. Jemi në kontakt me ambasadën e Gjermanisë. Javën tjetër kemi një takim me ambasadën e Turqisë. Konkretisht kemi bisedu për këtë repartin e fëmijëve me nevoja të posaçme, nëse kanë mundësi të na donojnë ndonjë prej pajisjeve. Në të ardhmen planifikojmë edukimin e vazhdueshëm të personelit, normal që të ndjekin trendet botërore. Gjithashtu planifikojmë të furnizojmë pajisje teknologjike, të cilat janë me standarde botërore. Të zvoglojmë listën e pacientëve, që pacientët të cilët vinë këtu të mos presin për një protezë një muaj, po të zvoglohet aja fat kohor. Të sigurojmë materiale me cilësi botërore. Të instalojmë një software me të cilin software, do t'i ndjekim të gjitha shërbimet shëndetësore të pacientit. Intenca ime do të ishte, domethënë, të sigurojmë të gjitha shërbimet shëndetësore me një kulm në këtë institucion. Dhe kështu me radhë. Pa, pasi që përmendet pajisje të aparate, sa është nevojshme që këtu të bëhet, të themi, pajisje më të reja, cilat të jetë hapasave me trendet botërore, me teknologjinë më të lartë. Sa është nevojshme që të kemi në Po, si ceka edhe më herët, Amir është një institucion, dhe më thonë, përveç që neve japim shërbime shëndetësore, këtu është, dhe më thonë, shkenca, arsimi, dhe nëse neve këto resurse që i posedojmë, kemi profesor, asistent, i furnizojmë me aparate, pajisje teknologjike, me standarde botërore, edhe aplikimi i shërbimeve ose dhënia e shërbimeve shëndetësore do të jetë normal që në një nivel më të lartë. Po sa i përket personelit, sa është nevojshme që të ndjekë temi seminarët në ndryshme? Po, është nevojshme. E shoh se në çdo seminar, në çdo kongres do dëgjosh ndonjë metodë të re të punës, ndonjë material të ri dhe shkëmbimi i informacioneve çdo herë domethën ka një anë pozitive. Ashtu që e shoh se këtu shumë diqen seminaret dhe kongreset, sidomos ato botërore. Po tek personeli ka nevojë për shtim, flasim në përgjithësi të kësaj qendre për punësim tek ana shqiptare. Po, me sa e shoh unë, po, në të ardhmen kemi planifikuar domethënë edhe punësime. Tash për momentin presim domethënë pëlqim nga Ministria e Financave, ku janë të planifikuar edhe mjek, edhe kuadër me shkollë të mesme, domethënë kryesisht motra medicinale dhe punonjës të sportëleve e kështu me radhë. Po. Përmendët më herët se është edhe një qendër themi universitare. Si është ky bashkëpunim me studentët dhe profesorët në këtë klinikë? Kryesisht, domethënë, neve kemi marrëveshje me Fakultetin e Stomatologjisë, Shën Kirilli dhe Metodi. Ata janë nën ingerenca të tyne, studentët, specializantët, po kryesisht të gjithë ata kryen praktikën tek ne në këtë qendër. Atër, zonja me, më falenderoj që në datë kohë keni pjesë e kësa interviste për emisionin Pro Vita. Sigurisht shpresoj të kemi sërish të dhe një takim tjetër ku të shohim diçka më shumë rreth kësaj qendre. Faleminderit edhe juve që ndatë kohën dhe erdhët të na vizitoni. Jeni ekipa e parë e mediumeve që erdhët na vizituat për këtë kohë të shkurtë që jam këtu. Ju faleminderit.
Ja, pra, shikoj së ndëruar, ndoqët drejtoreshën e klinikës universitare të smundjeve të stomatologjisë, ose të thënë më ndryshe klinikën e stomatologjisë në Shkup, mësuat se sa ajo mrenda këtyre dy muajve sodi rrisi, apo filloj të bënë planin e saj, se si do funksionoj kjo klinik. Ne kthehemi këtu drejt për drejt në studio dhe për shumë kohë të shkurtur do të mund të kyçen edhe ju shikues të nderuar në këtë emision të drejt për drejt përmes linjave telefonike për të pyetur doktoreshën Shevale Alili, stomatologe e cila punon jo vetëm me fëmijët e rëndomt me të mëdhenjët, por ajo punon edhe me fëmijët me aftësi të kufizuara. Pra, qëndroni me ne dhe përgjigjuni ose në fakt parashoni pyetje që të mirni përgjigjen nga doktoresha për gjithçka që mendoni dhe keni dilemë rreth trajtimit stomatologjik të fëmijëve me aftësi të kufizuara. Doktoreshë, zakonisht është më rënd të punohet me fëmijët me aftësi të kufizuara. Si ja dilni, si bëni, si do e kishit komentuar ose... Si stomatologu është mirë i trajnuar të punoj me këta fëmijë, atëherë edhe intervenimet mund të krijen me sukses. Tash se vdje dhe të ndalim i pak në përgjithësit flasim për personat me aftësi të kufizuara. Si pas organizatës botërore të shëndetësisë, person me aftësi të kufizuar apo fëmi me aftësi të kufizuar është ai fëmi i cili në një kohë të caktuar nuk është në gjendje fizike dhe mentale të kryej veprimtaritë normale, të cilët janë njësoj sikurse të fëmijët me rritje dhe zhvillim normal. Këtu janë të kiqura edhe ato veprimtari të natyrës sociale, edukative, rekreative, si dhe të folurit. Si pas rëndësis të trajtimit stomatologjik, dalojmë tri grupe të fëmijeve me hendikep, fëmi me hendikep mental, fëmi me hendikep fizik dhe fëmi me hendikep medicinal. Se cila grupë në varsisht prej hendikepit ka edhe qasje të posaçme. Mirë po për stomatologon, akcent të veçantë kanë fëmijet të cilët kanë hendikep medicinal, sepse të këta fëmi për shkak të asaj smundjes bazike që e kanë, në këtë grupë bëjmë pjesë fëmijët për shembull që vuajnë nga smundjet e ndryshme kronike, si për shembull diabeti, smundjet e zemrës, smundjet e veshkëve dhe smundjet e gjakut dhe shumë smundjeve tjera. Dhe në praksën e përgjithshme këta fëmi paraqesin një rrezik të madh për trajtimin stomatologjik. Prandaj për këta fëmi nevojitet një parapregaditje para se të fillohet intervenimi, po gjithashtu edhe gjatë intervenimit, intervenimi me këta fëmi duhet të jetë shumë i kujdesshëm, si dhe pas intervenimit gjithashtu duhet të ketë shumë kujdes stomatologu ose si i trajton dhe si i këshillon këta fëmi. Sa në fakt prindrit janë të informuar se personat ose fëmijët që kanë këto probleme shëndetësore, duhet t'i dinë, do me thënë, këto që po i thonë jo. Sa janë të informuar dhe ndodhë që të njerë të vinë për indritë si edhe një fëmijë me diabet ose të ndryshe me smundje të zemrës dhe nuk dinë se ndoshta mund të paraqet problem. Në shumë të në rastëve ndodhë që fëmijët me familjet apo prindrit me fëmijë me aftësi të kufizuara, nuk janë të informuar sa duhet si për mbrojtjen shëndetësore, por edhe për atë mbrojtjen që e ofron shteti për mes fondit të sigurimit. Prandaj, shumë vonë paraqiten në klinikën e stomatologjisë bashkë për shkak të ati informimit jo të duhur. Atër, shfrytëzoni rastin, a mund të në qëroni pakës më detajesh sa si duhet veprojnë prindërit, cilat janë ato rrisi, qëfar duhet dim, që të kemi qasje... Famë edhe drejtoresha e ceki më parë se klinika jonë kishte ndërprerje në punën e saj, mirë po me angazhimin duhet publikisht t'i lavdroj edhe di drejtorët e fundit, në veçan t'i doktor Agim Karajin dhe drejtoreshën e tanishme
Amelacana, e të cilët ju qasën punës me një angazhim shumë serios që ta vejnë në funksion në repartin e anesteziologjisë, që në mënirë të shumë sukseshme tani më po trajtohen të gjitha intervenimet stomatologjike me anë të anestezionit të përgjithshëm. Tani më për ata prind që nuk kanë qenë të informuar se funksionon ki repart, ata vetëm duhet të paraqiten së pari te stomatologu AM, pastaj përmes stomatologut AM, përmes uzimit, duhet të drejtohen deri te klinika e pedodoncis, ku do të kontrollohen dhe do të caktohen indikacionet se, për shembull, ai fëmijë a mund të punohet me anestezion të përgjithshëm, apo ka mundësi të punohet edhe në salën rutinore. Doktoresh, këtë dojë ndërprej, po ne do vazhdojmë me detaje me pyetje, por shofim se kemi linje telefonikës, pa ku ashtu nga regjia më bëjnë me dije, nëse është në linje shikuesi, shikuesja, mund të inkuadrohet, ose do vazhdojmë derisa të kyçen në telefon, në linjen telefonike, doktoresh? Tash do të vazhdojmë në lidhje me atë se si mund të trajtohen fëmijët me nevojat të posaçme. Në të shumtën e rasteve, ndodh që edhe pse stomatologu AM i dërgon fëmijët të trajtohen me anestezion të përgjithshëm, ndodh që këta fëmijë ti trajtojmë në sallat rutinore. Sepse rastet më të leta, për shembull, mund si të trajtohet po këtë dëshirë. Vendoset se për shembull në fatmirësisht në klinikën e stomatologjisë punojnë mjek të specializuar, të cilët janë të trajnuar mirë dhe e njohin mirë problematikën me dhe punën me fëmijët me nevoja të posaçme dhe munden edhe në mënyrë ambulantore apo në mënyrë rutinore të bëjnë sanimin apo trajtimin e këtyre personave. Kjo ndodh te rastet më të leta. Për shembull, në këtë kategori bëjnë pjesë personat me sindrom Downit, ato janë më të qetë dhe mund të arrihet një bashkëpunim. Mirë po, në rastet më të shpeshta ndodh se nuk mund të arrihet bashkëpunimi me stomatologut dhe pacientit, atëherë këta raste jipet indikacioni për trajtim me anestezion të përgjithshëm. Një të moment, nëse nuk gaboj, luan edhe rolin e psikologut, nga se në klinik nuk kemi psikolog, me gjithse mendimi im është që duhet keni, dhe me thënë, sidomos për këto fëmijët, nga se fëmijët edhe pa nevojat veçanta, thjesht edhe një fëmij i rëndom të nuk dëshiron dhe e ka vështirë të ullet në karikën e stomatologut. Për shembul, përveç ati handikepit, si përmenda më parë, mental, fizik dhe medicinal, në të shumtën e rasteve mund të themi se fëmijët janë me hendikep stomatologjik, për shembull këta fëmijë edhe pse tregojnë rritje dhe zhvillim normal, për shkak të asaj frikës së tepruar ose për shkak të asaj mungesës së bashkëpunimit, tek këta fëmijë nuk mund të krihen intervenimet stomatologjike dhe është mirë këta fëmijë që mos të pasojnë trauma të matutjeshme nga stomatologu, të sanohen me anë të sedacionit, anestezionave të leta dhe anestezionit të përgjithshëm. Pasi që të caktohet indikacioni se fëmija duhet të punohet me anë të anestezionit të përgjithshëm, varësisht prej rëndësisë apo peshës intervenimit i cili të duhet të bëhet, fatmirësisht në klinikën tonë të stomatologjisë tashmë vinë anesteziolog nga qendra e anesteziologjisë dhe reanimacionit pranë qendrës klinike universitare të Shkupit, dhe këta anesteziolog janë në gjendje të japin gjitha llojet e anestezionit, duke filluar nga i sedacioni vetëdijshëm, anestezionat e leta. Lokale, ashtu siç dini, jo, nuk janë ato lokale, mirë po janë pak më të leta se ato anestezione, për shembull, kur pritet të bëhet një numër i madh i intervenimeve, përmes të anestezionit inhalator intravenoz dhe aty zgjat më tepër, atëherë edhe jipët varësisht prej peshës së intervenimit që do të bëhet, caktohet edhe lloji i anestezionit. Indikacionin e fundit për intervenim me anestezion të përgjithshëm e jep anesteziologu.
Do me thënë, para se të caktohet fëmija, bëhet kontroli i fëmis nga anë e anesteziologut dhe ai jep indikacionet se a mund të bëhet apo jo intervenim me anestezion të përgjithshëm. Bëhen të gjitha kontrolat rutinore, pasqira e gjakut për shembull. Nëse kemi për shembull të bëjmë me një fëmijë që ka diabet, atëherë kërkohet niveli i sheqerit në gjak. Pastaj nëse kemi fëmijë me sëmundje kronike të zemrës, me ndjem nga kardiologu, sëmundjeve për shembull nëse vuan nga epilepsia, kërkohet me ndjem nga neurologu dhe varësisht prej fëmijës i cili duhet të trajtohet, bëhen edhe analizat e posaçme për atë fëmijë, varësisht prej gjendjes së tij shëndetësore. Kontakti juaj i parë me fëmijët me nevojat veçanta dhe trajtimi i tyre, si e mirë një besimin dhe është vështir apo jo, sa orë gjatë këtë trajtim dhe cila trajtime sakti bëni, vetëm djerjen e dhëmbëve, bushin e dhëmbëve? Keni fjallën për dhëmbëve, në salën e anestezionit apo në salën e... Në ordinancën e... ku i trajtoni fëmijët me të veçanta? Thamë se mund të trajtojmë në të dy mënyrat. Kontakti me fëmijët me nevojat të posaçme duhet të jetë kontakti i parë shumë mitësor. Sepse një stomatolog që punon me fëmijë me nevoja të posaçme, mbi gjitha duhet jetë njëri human. Pastaj duhet të njohë mirë problematikën e trajtimit të gjitha patologjive që paraqiten tek këta persona me nevoja të posaçme, si dhe të ketë një qasje pozitive. Është me rëndësi të theksohet se këta fëmijë janë shumë të dashur, sidomos fëmijët me sindrom të Downit, dhe të rastet më të leta, për shembull, shumë shpejt i marrin informacionet dhe të këta fëmijë mundet shumë letë të krijen intervenimet e edhe pa anestezion. Mirë po edhe të ata fëmijë, për shembull, të cilët duhet të trajtohen përmes të anestezionit të përgjithshëm, qasja është e njëjtë, njësoj trajtohen si kurse edhe ato tjerë, mirë po këtu kemi vështërsi në komunikim, mirë po më në fund me atë angazhimin maksimal të kolegëve tanë, dhe asistentëve stomatologjik dhe e gjithë ekipit që merr pjesë në trajtimin e këtyre fëmijëve, i ja dalim me sukses të trajtojmë këta fëmijë. Doktoresh, nxjerrjen e dhëmbëve, mbushjen e dhëmbëve dhe nga ana tjetër mbas vendosjes së një fëmije në anestezion. Besoj që ky intervenim zgjat më kohë. Si vlerësoni ju, domethënë, po atë moment, po atë ditë kur e keni të caktuar, intervenoni gjithë shka që ka duhet në gojën e fëmijëve, apo i bëni në fëmijës, për shembull, nëse fëmija, si funksionon, lutem, nëse fëmija ka një gjendje më të lehtë, e kemi fjalën për komunikim, se shumica e këtyre fëmijëve janë fëmijë të friksohen nga aparatura, nga ambienti stomatologjik, nga mantelet e bardhë, nga i gjitha ambienti, dhe vështir është e këta fëmi ndonjëherë të bëhen edhe të gjitha procedurat e nevojshme. Mirë po, ka raste edhe kur anestezionin apo trajtimin me anestezion të përgjithshëm e fillojmë edhe pa i respektuar këta procedura, sepse është e pamundshme për shembull me një fëmi, për shembull në këtë grup bëjmë pjesë fëmijët autik, ato të këta fëmi kemi një shregullim të madhë në komunikim dhe vështir është ati fëmijët i sqarohet rëndësia e ati intervenimi që do të bëhet. Shpesh intervenimin e fillojmë pa të gjitha këto procedurat e nevojshme. Do më thotë në raste kur nuk kemi mjete plotësuse që të vi më lederit e gjendja apo diagnoza e dhëmbëve në përgjithësi e shëndetit oral të dhëmbëve, atëherë shkohet, si të themi, ashtu sa mbas të asaj që e shofim dhe vlerësimet bëhen aty për aty, varësisht prej gjendjes momentale të dhëmbit. Shpesh herë para se të fillojmë procedurën, prindërit informojmë se mund të ndodhë, për shembull, një dhëmb që duket pak i prishur, mund të përfundoj me një ekstraksion, sepse nuk e dim se si është prognoza e ati dhëmbit, dhe për të qenë fëmija më i qetë, atëhere në salën e anestezionit, trajtimi me këtë lojtë anestezionit, trajtimi stomatologjik është radikal, sepse nuk mundemi për shembull fëmijën pas disa muajve,
ose pas disa ditëve mund ndodh paraqiten komplikime, të vëmë përsëri në anestezion. Në këtë mënyrë i kursejmë edhe prindët, po edhe fëmijët nga një intervenim i këtij. Do në thotë trajtimi është radikal. Do të thotë me njerë, po mundohemi gjitha problemet e mëqme me dhëmbët, apo jo ti? Gjatë procedura që i përdorim në salë, tek fëmijët me rritje dhe zhvillim normal, ndo njëherë për shkak të asaj që e përmenda më parë, nuk të shohen deri në fund. Për shembull e kam fjalën këtu për mjekimin e endodontik të dhëmbëve, nuk shkohet me mjekime endodontike, se shpesh bie ajo tre. Mos harroni se ne nuk jemi stomatolog dhe mjekimin e nervit të dhëmbit të themi pak ashtu që më kapshëm edhe për shikuesit, po. Nuk bëhen këto intervenime, po në të shumtën e rasteve shkohet me nxjerrje apo ekstraksione të dhëmbëve. Ka raste kur këta fëmijë dërgohen tek stomatologu am, për shembull, e pastaj të vinë në klinikë apo? Po, e përmenda edhe më parë se duhet fillohet prej te stomatologu am, sepse edhe ashtu janë të renditura rregullat deri te sepse ne llogaritemi si mjekësi terciare, rruga është ajo, së pari duhet të paraqiten te stomatologu am, pastaj të vinë deri te ne. Ka stomatolog am, për shembull, të cilët mundohen të punojnë. Mirë po, shumica nuk e njohen, bashkunan po, nuk e, por edhe, nuk është puna vetëm të bashkëpunimi, por edhe nuk e njohin patologjin, sepse për të punuar me fëmi me nevojat të postatshme, me të vërtet stomatologu duhet të jetë i trajnuar mirë dhe të njohë mirë problematikën e këtire personave. Qëfar mund ndodhë nëse eventualisht, dhe me thënë, ose cilat janë pasojat e mundshme gjatë trajtimit stomatologjik tek fëmijet me puna me personat me nevojat të posaqme, tretmani stomatologjik duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Për shembul nëse fëmija është me trajtohet me anestezion të përgjithshëm, atere këto probleme apo komplikime minimizohen, mirë po nëse punojmë në sal të zakonshme, atere mund të ndodhin gjëra jo të dëshiruara, lëndimet të ndryshme, për atë edhe jipët edhe indikacioni për anestezion të përgjithshëm, që sa më tepër të kursehen nga lëndimet e mundshme që mund t'i marë fëmija gjatë intervenimit stomatologjik. Do të kthejmë edhe një herë tek fëmijët me probleme shëndetësore, unë kështu do para palqejti, ti them që kanë probleme me smundje kardiovaskulare, ndoshta në numër nuk janë edhe shumë, po me gjithatë meritojnë një trajtim të mirëfit dhe më dhe më thënë, më të detajzuar një trajtim, më të... Në fillim, kur përmenda për... Sensibilizues, që ti ikim pasojave, në këtë drejtin, qërë do kishit... E keni fjallën për fëmijët me nevojat të posaqme, apo me fëmijët të cilët kanë... Probleme shëndetësore, si që tua një jo, dhe më thënë, medicinale, po. Po. Nga se thata, po jo, tri kategori, po. Nga se... Tri kategori, do me thënë, në atë grupën e fëmijëve që kanë handicap medicinal. Gjithashtu edhe kjo kategori e personave me sëmundje kronike, i përmenda edhe më parë, fëmijët me sëmundje kronike të zemrës, të diabetit, të veshkëve, në të shumë të në rastëve dhe diskrasionet e gjakut, si për shembol hemofilia, anemit e ndryshme, leukemia, këto kërkoj një qasje të veçantë dhe që të përnohet me këta fëmi, mirë po nuk do në thotë se këta fëmi duhet të lijen pasdore, duhet ju ofrohet mbrojtje shëndetësore, stomatologjike dhe këta personave, me qëllim që nuk është humanit përshka këta asaj gjendjes të përgjithshme shëndetësore që e kanë, të vuajnë edhe nga problemet që u përkasin dhëmbëve. Pra ndaj, para se të trajtohen këta fëmi, duhet të bëhen para pregaditje. Për shembol e përmenda se fëmije që vuajnë nga diabeti, duhet së pari të konsultohemi me endokrinologun dhe aji për shembull të jep vlerësim se a mund të zakonisht kërkojmë pëlqim prej mjekëve specialistë të cilët i përcjellin këta fëmijë dhe
Ato japim pëlqim se a mund të punohen këto fëmijë dhe a mundet të këta fëmijë të kryen intervenime stomatologjike. Nëse për momentin nuk mundet për shkak të sëmundjes, atëherë të këta fëmijë bëhet para prigaditja, për shembull nëse kemi të bëjmë me fëmijë me diabet, rregullohet niveli i sheqerit në gjak dhe pastaj kur të arrihet ai niveli i duhur i sheqerit, krijen të gjitha intervenimet. Pastaj tek fëmijët të cilët vuajn nga sëmundjet e gjakut, si për shembull hemofilia, leukemia, bëhen para pregaditje në bashkëpunim me ekspertët e ndryshme të asaj lëmi. Do në thot, puna me tritmani stomatologjik me tek personat me nevojat të postatëshëm është një tritman multidisciplinar. Kërkon kiqen e ekspertëve të ndryshme nga shumë lëmi. Për shembul, nga lëmia e për shembull endokrinologjis, neurologjis, kardiologjis e të gjitha lëmive. Psikologu, neurologu, po, të gjitha logopedi, logopedi kaktut bëj apo jo? Po, duhet në bashkëpunim thashse nga të gjitha lëmit që i përkasin varësisht prej problematikës, për shembull se këtu përveç personave me nevoja të posaçme, për shembull që vuajnë nga sëmundje të ndryshme, që kanë sindrome të ndryshme, në këtë grup bëjmë pjesë edhe persona të cilët kanë probleme me të folurit, me të këtu është nevoja e logopedit, pastaj me të dëgjuarit, këtu duhet kiqet otorinolaringologu. Pastaj kemi persona të cilët kanë çrregullime në komunikim, si për shembull fëmijët me autizëm. Fatkeqësisht kohëve të fundit ky numër po rritet shumë dhe pacientët më të shpesht tek ne janë edhe fëmijët me autizëm, të cilët kërkojnë një qasje të veçantë për trajtim stomatologjik. Dhe këtu në të shumtën e rasteve na duhet edhe nevoja në duhet ndihma e psikologut dhe ekspertëve të lëmive të ndryshme. Cilat janë sëmundjet më të shpeshta tek fëmijët me nevoja të veçanta? A flasim gjithnjë apo jo për problemet stomatologjike? Nga ajo përvoja juaj që e keni pasur dhe thjesht informacione që i keni? Nga aspekti stomatologjik apo në përgjithësi? Nga aspekti stomatologjik të tërësh, sonë të flasim po. Po. Sigur se fëmijët me rritje dhe zhvillim normal, edhe këta fëmijë kanë probleme. Mirë po, problemet e këta fëmijë janë më të mëdha se sa tek fëmijët me rritje dhe zhvillim normal. Pse ndodh kjo? Fatkeqësisht kjo ndodh për shkak të asaj se për të mbajtur një higjienë të mirë fillt orale, këto janë të ju duhet ndihma e dikujt tjetër, prindërit apo kujdestarit cili kujdeset për ta. Dhe fatkeqësisht kujdestari apo prindi i ngarkuar nga jo sëmundja bas, për shembull në të shumtën e rasteve dhëmbët marginalizohen dhe lihen pasdore dhe paraqiten te stomatologu vetëm atëherë kur kanë dhëmbje apo kur paraqiten ndonjë komplikim. Në përgjithësi, fëmijët me nevoja të posaçme kanë higjienë të keqe orale, thamë se nuk munden vetë të mbajnë higjienën orale. Pastaj kanë një sasi më të madhe të plakut dental dhe atyre shtresave të forta apo gurit të dhëmbëve, si është i njohur në popull, sepse nuk bëjnë pastrimin e rregullt të dhëmbëve. Numri i dhëmbëve të prishur të këta fëmijë është shumë më i madh se sa të fëmijët me rritje dhe zhvillim normal. Numri i dhëmbëve të trajtuar apo të mbushur është shumë më i vogël se sa të fëmijët të cilët kanë rritje dhe zhvillim normal. A ka ndonjë mënyrë se si mund t'i parandalojmë, domethënë këto probleme që në fazën e hershme, domethënë të prindërit të mjedisje kanë shumë telashe nga se nuk është vetëm stomatologu ku duhet t'i dërgojnë fëmijët. Fëmijët e në parandalim, a kemi gjasa të me thënë ti... Do në thot edhe të fëmijët e me nevojat të posaçme, preferohen të përdoren të gjitha masët preventive, profilaktike, po edhe terapeutike, si kur të fëmijët e rëndom. Mirë po, fatkecish, këta fëmijë nuk i vizitojnë institucionet, për shembol parashkollore, shkollore,
dhe në të shumtën e rasteve këta fëmijë janë jashtë institucioneve. Për shembull te fëmijët me rritje dhe zhvillim normal, të cilët ndjekin institucionet parashkollore dhe shkollore, janë të përfshirë në ato programet preventive, të cilët nga se dhe janë të regjistruar, janë të regjistruar dhe shteti në atë mënyrë ka një kontroll dhe dihet se tek ne funksionon strategjia nacionale për mbrojtjen e shëndetit oral tek fëmijët prej moshës 0 deri në moshën 14 vjeçare. Dhe kanë edhe të drejta të mjaftueshme, domethënë fëmijët. Pastaj këta fëmijë i marrin të gjitha ato benefite nga kjo strategji dhe janë të përfshirë në të gjitha programet preventive për parandalimin e sëmundjeve të dhëmbëve. Do me thënë, ju rastisht e morëm dhe vendosëm që të trajtojmë këtë temë për të informuar ju, do me thënë, për gjitha ato mundësi që ju ofron klinika, po edhe çfarë krejt ofrohen, do me thënë, nga vetë shteti për fëmijët me nevojat e besaqe, që kanë bëjnë normal, ju jeni stomatologe, në lëmin e stomatologjis, flasin sonte. Do më thotë, familje... Ti njoftoni ata prindër me të drejtat e tyre dhe mundësit që u afron, dhe me thënë. Aty dishtë ata kem akcentin. Kjo është edhe gjithë qëdhimi i kësaj bisede sonte. Familjet apo prindërit që kanë persona me nevojat të posaqme... Po, jo, dhe vetëm fëmijet, apo jo? Po, se që kemi di kategori, për shembol fëmijet rritën dhe kalojnë në persona. Të rritur, më vetëm. Të rritur vetëm. Mirë, po, në me rritjen e tyre, fatkecish nuk përfondon hendikepi i tyre, po në të shumë të në rastave, ki hendikepe dhe thellohet edhe më tepër, vështirsohet gjendja e këtyre personave. Qëfar drejt e kanë, po? Tash do të nisëm e prej sigurimit shëndetësor. Prindërit, për shembull, të cilët nuk janë të informuara për mundësi që i ofronë mbrojtja shëndetësore në Macedoni, këta persona kanë të drejtë pa pagesë të marrin të gjitha shërbimet, e kanë fjalën me anestezion të përgjithshëm pa pagesë në qendrën klinike të stomatologjisë. Spari prindërit duhet të paraqesin atë fëmijë, sepse në të shumtën e rasteve këta fëmijë nuk janë edhe të regjistruar. Kemi raste kur mungon edhe regjistrimi ai që bëhet me lindjen e fëmijës, ti regjistrojnë fëmijët e tyre, ti kërkojnë të drejtat e tyre në për institucionet përkatëse, që në atë mënyrë të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë që i ofron sigurimi shëndetësor. Përmendet edhe fëmijët e rritur ose personat e rritur? Kanë ata apo jo? Këtu është bërë një padrejtësi. E përmendet edhe më parë se me sigurim, kjo sigurim shëndetësor pa pagesë vazhdon deri në moshën 26 vjeçare. Mirë, po nuk do të thotë se këta fëmijë shërohen pas kësaj moshe dhe mbarojnë. Ata sërish ngelin personat nevojat e tyre për sigurim shëndetësor apo për mbrojtje shëndetësore. Personat mbi moshën 26 vjeçare paguaj një lloj participimi, sepse deri në atë moshë sigurimin e kanë marrë shëndetësor për mes prindërve, tash marrin sigurim personal dhe duhet të paguaj një lloj participimi. Po që është me shumë të lartë? Një shumë prej 2500 denar, nuk e di sa, varësisht prej intervenimeve të cilët duhet bëhen. Mirë, po, në të shumëtën e rasteve, këta persona u takojnë familjeve që janë të... Raste sociale. Raste sociale, janë të kategorizuara si raste sociale, dhe një shumë e këtile parave është dhe një ngarkesë shtesë për këta familje. Prandaj, bëj apel të institucionet përkatëse të bëj diçka në lidhje me këtë... me këtë çështje të lirohen edhe personat mbi moshën 26 vjeçare nga pagesa e participimit. Çka me vendosjen e protezave? Kemi gjasa apo jo të vendosim proteza eventualisht nëse një fëmijë i ka dhëmbët e ruajtura dhe ka mundësi të intervenohet aty? Kushti i parë për... Si qëndron puna me këto? Për punimin e këtyre protezave duhet është që fëmija duhet të jetë i vetëdijshëm për mirëmbajtjen e asaj proteze, apo mirëmbajtjen e higjienës orale. Këta fëmi e cekëm edhe më parë se janë të lëvarur në të shumë të në rasteve nga dikush tjetër, nga prindërit apo nga kujdestarët e tyre. Mirë po të rastet më të leta, nëse ka është nevoja, atëre mund të pregaditen.
nëse bashkëpunon fëmija, nëse e kupton në rëndësinë se pse duhet, se nuk kemi, kemi edhe raste të leta të të sëmundjeve, më tepër e kam fjalën për të ai handicapi mental, sepse e thamë se duhet jetë i vendishëm. Në dhe një sindrom, por në, ka, në fas... Pak është i prekur fëmija nga i sindrom. Filestare ose në ato, të lejtë, po. Nuk bëhet fjalë këtu për fillim apo mbarim, por nga jo se sa është i prekur nga i sindrom. Dhe të në ato raste mund të bëhet përponimi i këtire protezave. Mirë po në të shumë të në rasteve, bile është edhe kontraindikacion të pregaditen proteza, sepse në atë mënirë mund të rizikojmë edhe jetën e personit me nevojat të posaçme. Sërish, këta fëmi, këta pacientë qëndrojnë apo jo në spital, apo thjeshtë si një intervenim nëse normale? Nëse bëhet intervenimi... Ose a kemi raste kur duhet të qëndroj, dhe nëse duhet, ku në këtë godinën e vetë klinikës? Po, apo trajtimi si me anë të organizuar, kjo? Anestezionit e përgjithshëm nëse bëhet, pa tjetër duhet fëmija të hospitalizohet disa orë në klinikën e stomatologjisë, sepse me kryerjen e intervenimit, fëmija duhet të pushojë edhe derisa disa orë mbas intervenimit, mbarësisht prej gjendjes pas intervenimit, 2 deri në 4 orë, dhe nëse anesteziologu dhe stomatologu e vlerësojnë se fëmija ka një gjendje të mirë, atëherë ki fëmija mund të lëshohet në shtëpin. I gjithë procesi intervenimit, thamë se zgjatë më varësisht prej peshës se sa duhet të punohet, 1, 2 apo 3 orë, mirë por në raset e shumë të ndodhë që të kemi më tepër intervenime stomatologjike, por edhe gjatë fazës të intervenimit të paraqiten komplikime, atëherë është e nevojshme që ki intervenimet në fazën e parë të bëhen ato intervenimet më akute, kurse në intervenimet që janë pak më jo urgjente të shtihen për një fazë tjetër. Sa klinika ju e bashkëpunon me institucionet ku qëndrojnë dhe kujdesen kemi apo jo shkollat të ndryshme? Sa ata ndoshta kanë një përparësi për dalim nga fëmijet tjerë të cilët do me thënë qëndrojnë në shtëpi? Dhe si jeni të organizuar? Klinika e pedodoncisë pranë qendrës klinike universitare ka një bashkëpunim permanent me institucionet apo shkollat të cilët vijojnë këta persona me nevojat të posaçme. Në Shkup kemi disa prej aty në shkollave dhe vazhdimisht bashkëpunojmë. Është mirë të këta fëmi të institucionalizohen, të vijojnë shkollat e posaçme dhe mbrojtja shëndetësore këta fëmive, si dhe edukimi i këtire fëmive, është shumë më i mirë se sa nëse fëmija që ndronë në shtëpi. Regullisht kemi pacient që vinë në mënirë grupore për mes kujdestarit, i cili përgjegjet për ata fëmi, vinë në vizitat zakonshme të tek stomatologu për kontrolin e shëndetit oral. Bashkëpunimi i këtyre institucioneve, prindërve dhe klinikës së juaj, sa është me rëndësi? Edhe keni apo jo? Ose, keni çdo herë ndoshta vërejtje nga prindërit? Si qëndron kjo? Normal, ajo ndodh gjithmonë. Është rëndësishme se këta familje, për shembull, që kanë një fëmijë me nevoja të posaçme, janë familje që kanë shumë angazhime, janë familje të lodhura nga gjithë ato maltretimet që i kanë me fëmijë, se ajo zgjat me vite, nuk është një gjendje që zgjat një muaj, di muaj, apo një vit, apo disa vite, por kjo zgjat tërë jetën. Dhe këta familje, apo këta prind janë të lodhur nga angazhime që i kanë, dhe shpesh herë mund të veprojnë në mënirë jo racionale, apo janë të në mënirë mos të jenë të kënaqër, për shembull, nëse e caktojmë, kërkojnë, për shembull, problemi më i madh paraqitet tek ne gjatë caktimit të pacientëve. Mirë po, te ne gjithmonë caktimi bëhet sipas prioritetit. Prioritet kanë fëmijët me gjendje akute. Për shembull, nuk mund të lëmë anësh një fëmijë që ka problem akut. Në sharoni këto për shikuesit. Problem akut, për shembull, kur është me dhëmbjet, është ka një edem apo është ajme po, është po edem, edimi. Edhe është e rrezikuar direkt jeta e fëmis, atëherë prioritet, pa marrë parasysh, është në listë
I fundit, apo dikun ka mesi, apo se tash për shkak të asaj ndërprerje së punës, u paraqiten edhe probleme tjera, gjithmonë prioritet u jepet këtyre fëmijëve me probleme më akute. Pastaj vinë në rend fëmijët të cilët kanë më pak probleme. Zakonisht të gjitha këta fëmijë janë me nevoja për trajtim të trajtim stomatologjik, mirë po kemi raste kur dalon situata, raste më urgjente, më pak urgjente dhe raste të cilët mund të presin për një kohë të caktuar. Në këtë drejtim mund ndodhë ndonjëherë që prindërit apo kujdestarët të kenë vërejtje. Për ndryshe, në klinikën e stomatologjisë punojnë specialistë të trajnuar mirë, mbi gjitha janë të gjithë njerëzve shumë human, kanë dëshuri të veçantë, sidomos ndaj këtyre personave, dhe të gjithë me një angazhim maksimal mundohen t'ju dalin në ndim këtyre familjeve apo këtyre personave. Keni raste kur duhet të qëndrohet në spital? Dhe për sa kohë është koha afati më i gjatë? Që të bëhet intervenimi stomatologjik me anestezion të përgjithshëm, duhet të bëhet para pregaditje. Para pregaditja fillon një ditë para. Një ditë para se të filloj anestezioni apo trajtimi me anestezion të përgjithshëm, fëmija para pregaditet 12 orë para anestezionit. Natë kohë qëndron në shtëpi, a është e domosdoshme të jetë në klinikë? Natë kohë, jo, duhet të jetë në shtëpi, mirë po u jepen këshilla prindërve se si duhet të kujdesen, sepse në të shumtën e rasteve këta fëmijë nuk janë të vetëdijshëm për peshën apo rëndësinë e intervenimit stomatologjik dhe duhet të jenë vazhdimisht në mbikëqyrjen e prindërve. Për shembull, preferohet që këta fëmijë para intervenimit ta marrin terapinë e rregullt, për shembull fëmijët që kanë epilepsi e marrin atë terapinë e rregullt me probleme kardiake dhe të ndryshme, dhe u këshillohet që të bëjnë ndërprerjen me marrjen e ushqimit 12 orë para intervenimit, do në thotë kur të vinë në mëngjes të jenë të uritur dhe të etur. Ashtu si që rekomendojnë zakonisht? Për ajo duhet bëhet për sigurin e gjithë procesit. Prindri nuk rinë, më mërmendja, edhe asë që duhet të rinë në salë të operacionit, apo vetëm në, se mund të quaj edhe salë operacionit në një mënyrë, apo jo? Edhe në fakt është edhe salë anestezionit, as pak nuk ndryshon nga salë tjera, edhe pesha intervenimeve nuk është edhe aqe vogël, prandaj prindërit i lejohet se kemi këtu të bëjmë një kategori shumë specifike të fëmijëve, derisa të bëhet ajo hyrja në anesteziologji, në anestezion, u preferohet prindërve që fëmija të ndjehet më i sigur të rrinë në salën e intervenimeve. Në pozitë të shtrirë apo ullur? Në pozitë të shtrirë, zakonisht punohen. Është pozita pak më specifike, më veçantë se sa në salat e zakon të stomatologjike. Në regull, doktoresh, aty këto jemi ka fundi këti emisionit, në këto minutat e fundit do ju lej juve që të na jepni informacionet që mendoni se duhet shikuesit e provitës, duhet të gjitha ta qytetarë që kanë probleme të këtida ose familjarë që do e ndjekin këtë emision, do së ta keni edhe në adres të institucioneve për kace, do një këshirë, do një sugjerim që të sensibilizohem gjithë dhe të indikmojmë fëmijëve me nevojat veçanta që ti trajtojnë dhe të shfrytëzojnë këto mundësi që i keni dhe u afron klinika universitare stomatologjike. Stomatologjike për kujdesin e këtyre fëmijëve, mirë po ne si shoqëri në përgjithësi duhet të sensibilizohemi për në lidhje me këta persona. Mos të janë persona të marginalizuar apo të hedhur nga shoqëria, po të mundohemi në mënirë permanente edhe këta persona t'i kiqim në përditshmërinë tonë. Se mbi të gjitha edhe këta janë njerëz, edhe këta kanë të drejtë të jetojnë, dhe të gjithë të kemi një qasje sa më pozitive ndaj këtyre personave. E cekë edhe më parë se prindërit të cilët deri tash nuk i kanë shfrytzuar shërbimet e mbrojtjes shëndetësore stomatologjike të nisin t'i kërkojnë të drejtat e tyre në për institucionet përkatëse
zakonisht ndodh që në të shumë të në rasteve nga mos informimi, prindërit të mos i sigurojnë ato dokumentet e mjaftueshme të cilët janë të nevojshme për një trajtim të këtill, do në thotë të fillojnë me nxjerrjen atyre dokumenteve që në manirë sa më të letë të shfrizojnë të gjitha shërbime që ju ofron klinika jonë, sepse përmendje dhe drejtoresha se jemi të vetmi të specializuar ndoshta edhe në region që bëjmë trajtimin e personave me arsite kufizuara. Doktoresh, ishte kënaqësi që kemi sonte në emision, trajtuam një temë për cilën shpresoj se do informohen të gjitha ata që ka nevoj për trajtime të këtila dhe do i shfrytëzojnë këto mos themi beneficione nga se e drejtë çdo fëmijë, çdo qytetari të vendit tonë është për t'i marrë këto shërbime stomatologjike mjekësore, pse të mos themi, është domethënë obligimi çdo institucioni, por megjithatë e kanë mundësinë apo jo siç thatë ju. E kanë dhe duhet të shfrytëzojnë, duhet i kërkojnë të drejtat e tyre, të drejtohen në klinikën e stomatologjisë dhe t'i marrin të gjitha shërbimet që kanë nevojë. Gjithashtu të knatësia ishte edhe imja, të jam i safire një programi ka që të shikuar dhe të qëluar, qëlon temat të ndryshme, edhe njëherit, falim derit për ftesën, dhe përshëndetje edhe njëherit për të gjithë shikuesit. Falim derit që ishit me në ne. Shikues të ndëruar, shifemi të hënën e arshme, deri atëherë, mirë beqë.